Kutitë e votimit kësaj here sollën befasitë e tyre. Ndonëse ndryshime rënjësore nuk është se projektoheshin, rezultatet në fakt dollën të ishin edhe më konservative se që menduan. Pritshmëritë e disa partive nga kandidatët përfaqësues u përmbësën. Përgjysmimi I lëvizjes vetëvendosje konsiderohet si një ndër befasitë para që sollën zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Kjo u pa si shembja asaj që u cilësua si referendumi 14 shkurtit dhe I fitores plebishitare, ku për brenda një periudhe gjysmëvjeçare u gjysmua edhe vota. Lëvizja vetëvendosje në zgjedhjet e fundit parlamentare të mbajtura me 14 shkurt të këtij viti kishte arritur të marrë 50.28% të votave nga qytetarët. Por, në zgjedhjet lokale të 17 tetorit, ky rezultat u rënua, duke rënë nga 50.28% në 25.7%. Nga 38 komuna sa janë gjithsejt në list, 17 prej tyre kanë shënuar fitore të partive politike dhe 21 të tjera do të vazhdojnë gare në raundin e dytë. Nga 21 komuna në balotaj, njëra nga to është ajo e Gjilanit. Në gar janë kandidati I lëvizjes vetëvendosje Alban Hyseni dhe ai I lidhjes demokratike të Kosovës Lutfi Haziri. Ky fundit në zgjedhjet lokale të vitit 2017 kishte arritur të korë fitore në raundin e dytë nga kundërkandidati I tij që në atë kohë ishte nga e njëjta parti siç është sot, por me kandidatin Sami Kurteshi. Haziri në 2017 mori 63.81% të votave, duke e lënë pas Kurteshin me 36.19%. Po ashtu, Haziri fitore korri edhe në zgjedhjet lokale të vitit 2013, ku pas raundit të dytë mori 59.99% të votave. Në balotazh ishte me kandidatin nga PDK-ja Qemail Mustafa, që nuk arriti të fitoj, duke marrë vetëm 20.01% të votave. Ndërsa tani, në këto zgjedhje, rezultatet paraprake të Hazirit po I ndryshon Alban Hyseni, I cili po kryeson me 261 vota më shumë se Haziri. Sa do tjetë kjo një humbje bastionit e LDK-s, mbetet e përsaktohet pas një muaje. Befasia e radhës vjen nga Skënderaj. Ndonë se PDK në vitin 2017 nuk ishte prezentuar kandidat garues për zgjedhjet komunale dhe kishte mbështetur kandidatin e pavarur Bekim Jashari, ky I fundit arriti të merrte 85.52% të votës së përgjithshme. Por e njëjta nuk ndodhi edhe këtë herë. Bekim Jashari u mund nga kandidati Fadil Nura nga radhët e PDK-s, I cili mori 57.99%, duke lënë pas atë me 20.64%. Kjo betejë politike u karakterizua me një ndjeshmëri edhe brenda vetë PDK-s, ku disa nga figurat kyçe të saj mbështetën Bekim Jasharin në garën për një tjetër mandat për kryetar të Skënderajt. Pas disfatës në zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunën e Podujevës, ku shpejtim bulliqi nga LVV, në zgjedhjet lokale të vitit 2020 arriti të korë fitore pa balotazh. Kësaj here, ju ngushtua rezultati përballë kandidatit nga LDK-ja Ekrem Hyseni. 113 vota është diferenca në mes këtyre dy konkurrentëve. Humbja pas 12 vjetësh e Rufkisumës, ish kryetarit të komunës Sohanit të Elezit, ishte surprizë në vete. Suma ish kandidat I pavarur thot për Albanian Post se ajo çka e penalizoi në këto zgjedhje ishte mosbërja fushat. Mosdhënia e premtimeve nga ana ime e në anën tjetër fushata e partive tjera, sidomos e PDK-s, premtimet e shumta që janë dhënë, presioni edhe ndaj bizneseve, ndaj punëtorëve që kanë mbështet PDK-n, të gjitha këto kanë bërë që kandidati I PDK-s të jetë në epërsi, të fitojë zgjedhjet. Përkundër problemeve të përmendura, Suma është pajtuar me rezultatet, madje e ka uruar kryetarin në ardhje Mehmet Ballazhi. Edhe nëse vota është shitur, megjithatë qytetari del se është pajtuar edhe me shitje ose blerje të votës. Nëse qytetari është pajtuar, është vendimi I shumicës. Për këtë arsye, edhe unë jam pajtuar. Ballazhi nga PDK-ja fitoi me 50.98% qysh në raundin e parë, duke lënë pas Sumën me 22.47% të votave. Pas 4 mandateve qeverisje, Naimi Smajli nga PDK po synon të hyjë në dekadën e tij të dytë të qeverisjes. Ai do t'i futet garës për raundin e dytë kundër kandidatit nga Lëvizja Vetëvendosje, Qemail Aliu, I cili po kryeson me vetëm 59 vota më shumë se I Smajli.
Të djelen e 17 tetorit nga 1.885.428 qytetarë me të drejtë vote, vetëm 799.960 për tyre, apo 22.50% ju drejtuan qendrave të votimit për të hedhur votën për kandidatin e tyre që do të udhëheqë për 4 vitet e ardhshme.